Të dhëna që ka ofruar Guardia di Finanza kanë rrezuar kauza më të rëndësishme të Partisë Demokratike, që si pasaj policia shtetit është bërë palë me trafikantët të drogës, duke mos luftuar kultivimin e kanabisit. Por shifra thonë të kundërtën. Nga shifra që kanë ekspozuar dje Guardia di Finanza në përmbyllje të procesit të monitorimit nga ajri, delse në qershor të 2016-s, është mbjell kanabis rreth 30% më pak se në vitet 2012-2013 në po të njëjtën periudhë. Por ajo që është më e dukshme është përgjigjja e shtetit ndaj trafikantëve. Sipas Guardia di Finanzës, në 2016 është katëruar nga policia e shtetit 99.8%, pra gati e gjithë hapësira e vendetuar nga italianët. Por në 2012, pra kur në qeveri ishte Sali Berisha, shifra të zgjedhësimit të hapësirës e vendetuar nga italianët ka qenë zero. Në këtë vit, janë zbuluar 2 hektar me kanabis, ndërsa vetëm në Lazarat është llogaritur të kenë qenë të mbjella me hashash rreth 319 hektar. Pra në total kanë qenë 321 hektar të mbjella dhe për më tepër jo të shpëndara në një hapësirë shumë të madhe, pasi shumica dërmuese ishte përqendruar vetëm në një zonë, në fshatin Lazarat. Në vitin 2013 situata kultivimit të kanabisit ka qenë pak a shumë e njëjtë. Nga monitorimi nga ajri, italianët kanë evidentuar 223 hektar të mbjella me hashash dhe nga këto, po sipas Guardia di Finanzës, rreth 319 ishin në Lazarat. Nga përllogaritë që kanë kryer specialistët italianë rezulton se nga sipërfaqja prej 319 hektar të mbjella drog, përfitojnë një sasi prej 900 ton marihuanë. E përkthyer në shifra financiare, kjo sasi droge sipas italianëve kap një vlerë 4.5 miliard euro. Këtë herë qeveria drejtuar nga Partia Demokratike ka reaguar paksa duke azgjësuar rreth 7.5% të parcelave të evidentuara nga partnerët italianë. Një ndryshim radikal përmban shifrat e kultivimit të kanabisit dhe sidomos të azgjësimit të tij nga policia gjatë vitit 2014 gjatë qeverisës së koalicionit të majt. Pas operacionit të policisë në majt të 2014-s në Lazarat, ku ky fshat është fshirë nga harta kultivuesve të drogës, shifrat e kultivimit ranë në mënyrë drastike. Monitorimi nga ajri Guardia di Finanzës evidentoi vetëm 16.2 hektar në 2014, nga të cilat policia azgjësoi 99.4%. Në 2015 vjet re një rritje sasisë së mbjellë sipas monitorimit nga ajri, ku evidentuan 44.7 hektar me kanabis. Po edhe këtë vit azgjësimi parcelave të evidentuara mbetet sërish shumë i lartë. 99.6% të parcelave të evidentuara janë azgjësuar sipas Guardia di Finanzës. Monitorimi vitit 2016 ka si në pa fenomeni shqetësues të rritjes së kultivimit të kanabisit. 213.7 hektar të mbjella me hashash janë evidentuar nga italianët, por pavarësisht hapësirës së madhe të kultivimit, policia e shtetit ka arritur të azgjësojë gati të gjithë parcelat e evidentuara nga monitorimi ajror. Sipas asaj, gjë që bëri me dije dje Guardia di Finanza, policia ka azgjësuar 99.8% të parcelave të evidentuara.